Sot nuk është dita për të shtypur. Do të thënë sot nuk është e hënë. Çdo të hënë, ora 18 në Top Albania Radio. Kam një afeksion në kohën e fundit me këtë Anë Brunin. Sepse i po dëgjoj një përmbledhje të 20 viteve karriere dhe nuk e di. Titulli është... nuk ja themi dot kësaj këngës, se ngjan me një kompani celularësh edhe. Ngjan jo vetëm aq, po ngjan edhe me një njerëz që e quan veten më i rëndësishëm në Shqipëri. Don ngjan me shumë gjëra të cilat nuk mund t'i përmendim këtu në radio. Haj do qefi ndikujt ose diku tjetër. Ama. Ah, ma. Kemi një rubrik fantastike. 10 gjërat. Po. Këtë javë, 10 gjërat janë 10 emra të koduar që bodyguardët mund të përdorin. Jo mund, po përdorin për çiftin Rama Meloni, meqense pritet një përplasje titanësh së shpeti, pra. Çifti, siç ka qenë Brangelina është bërë. Po. Është bërë Rama Meloni. Ashtu është. Jo, po ja fuz vetë, do me thënë, po në kuptimin që është dyshja më... Mund të ishte melorama, që ndajan pak si melodrama. Bilës, unë habita pse atë dënë e hoqët nga... Po se s'ka, asë meloni, asë... Oh, jo, ka. Melodrama, një melodrama e vërtet, është një dyshe e çelik që do e thy Europën në mes. Mhm. Kështu që 10 emrat koduar për këtë dyshe të famshme botërore, globale, dy lider global, një ujk me dy koka. Si mund ta quajmë këtë dyshe? Këtë dyshe bodyguardët nga njerëz e quajnë mes tyre Fettuccinja dhe Japraku. Ose Duce e Gabbana. Ku nuk ka nevojë themi se kush është Gabbana këto. Jo. Sigurisht mund të përdoret edhe termi e bukura dhe bisha, ku bisha është meloni në këtë rast. Këtë nuk e kuptova, Miss dhe Mister Putaneska. Se kjo është recetë makaronash, domethënë. Po pse ti mendon që këta të dy nuk e bëjnë dot një makaronav së bashku? A të vjen ty Blerina për shembull ti quash Ciapit dhe Kasapit? Ti do thoje, pse o dhia dhe kasapi? Pse o dhia dhe ciapi? Fal. Sepse njëri nga këta është kasapi vërtet. Por, dhia është krejt që i ka vajtur aty, ka futur kokën aty. Po, radha jote. Po, Loloja dhe Brigida. Me qënë se të dy janë si Gina Lolo Brigida. Po. Dhe Meloni, po, afrohet. Po. Pasta e qofë se duan për ata që janë të apasionuar mbas motorave, këta mund të ishin Vespa dhe Papaqi. Ata që janë të apasionuar pas aromave, mund të ishte Aqua e Sapone, ku Sapone është Barbone. Pasaj për të folur seriozisht Blerina, ne t'i quajmë dhe fantocët e gjadrit. Po dervishët e mesdheut, pse? Që rrotullohen kështu? Janë shumë spiritual të dy. Okay. Cari dhe caresha është gjë më thjesht për t'i quajtur sepse don ky është car këtej, po ajo është po të lexosh politikën italiane, ajo po ndjek një trajektorë si të Ramës, pra është gati për të bërë një car italis. Po i bën për shembull rajt, po i bën atë gjë që sa kishte bërë njëri në këto 40 vitet e fundit. Dhe prapë raj arrin të bëjë një emision investigativ dhe hulumtues dhe si ai që nuk pa mbrëm. Edhe kalorësit e kiametit mund të ishin katër, në fakt janë vetëm dy, po do të gjenë dhe dy të tjerë rrugës për të bërë një kaçë simpatike. Rama dhe Meloni dhe 10 emrat e koduar me të cilët bodyguardët i thrasin për këtë dyshe për pak thash fantazmagorike, por nuk besoj se është fjala dur. Jo. Edhe pse tingëllon bukur kështu e shqiptuar. Çfarë kemi dashur? Muzik, lajme. Muzik. Kjo nuk është muzik. Kjo është jazz afrikan. Dada de tu amor. Wow, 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 wow.